Ben bir problem bir video demek ne? Ok sun vera. Nasıl dönüm hep ola video si çekiyor dini şadır mı bapo? Şkoni direkt bana ne like şut video. Ada da nasıl nukmak ne bo subscribe mi kanalın tam. Şkoni direkt bana ne subscribe mi kanalın tam. Ada di şak şa pas şak mi ulut. Nasıl nuk yakin ne bo subscribe Mr. Bushit Marino. Si şkoni direkt bana ne subscribe linki ne kanalı ta tina kini me pas in description. Şu që shkoni direkt bani ani subscribe. Po, Mr. Bushi dhe McMarino si Mr. Bushi u ka rikëtyn kanalin ton prap me donation. Prap dhe me këmërna notës, që tëra mërna notës ka bot donation 200 fucking euro. Kështu që po, fajndet shumë Marino si bisha my 40 e. Edhe po, Marino si tash mdoket e ka kalu, po e ka kalu numren ketë komplet dhe tasha ka donatu, e ka kalu numrin 700 dolar. Kështu që po e ka kalu 700 dollarshin. What the fuck man. Kështu që po tash a keni make sure që video është pjesë e live streamit që ako me shka ka ndodhë. Në që është ako me po, po pjesë e live streamit që ka ndodhë. Shpresë që kam ju pëlqyja dhe më sërnoni me ordë naj not kështu në live streama. Live streama ta është i pianisit gati shdo not po kena live streama prej orës 7-8 që ashtu jena të janis. Kështu që më sërnoni Masaroni me ardhë na i ditë me vizitu me pasë që apë ndodhë a u bë, kështë që pasë në vera, ju du shumë shmesu që ju pëlqenë kjo video dhe po, vazhdojmë. Ok, për shëndetje së mbera me sërë propa dhe me një live stream. Ok. Marinos i ka qaros 5 dolar 5 euro, thanks shumë Marinos bisha, my 40 e bisha. Thanks shumë Miro, dhe thët PayPal i pëbon. Thanks shumë Marinos bro. Deka. Po boj ka dhe super shoti. Okej. A du nëj problem Marinos bro, what the fuck. Thanks shumë bro, thanks shumë Marinos bro. Hajde kejt Mr. Bushi, kejt bo një anë i subscribe. Që kjo është veç për Mr. Bushin. Hajde jasha për Mr. Bushin. Jargo channel Adam, thanks shumë bro. Thanks, thanks. Mr. Bushi ka qaros edhe 10 euro tjera. Sombera, a jeni ju normal? Shkoni direkt bëni ani subscribe bro. What the fuck bro. Thanks shumë bro. Thanks shumë Marinos bro. Bro, për mu një me ko ke White Angel bro. Fix në qato dide me kër po janis me shku adin ketë puna në YouTube ma pak adin të poshtë kër pianis me shku kër po ullot aktiviteti e donacionet e ketë ato fix që atere jetë orë bro adhe direkton a për këton aktivitetin në channelin tam. Thanks shumë bro. Veç pak tashti këto ndohemi me ndru plus 20 dhe me kështë kështu. Opa, ashtu, thanks shumë Marinos. Hajde kejt zemna për Marinos në qot adhe direkt shoni bënë një subscribe në channel tatina direkt. Mr. Bushi ka qaros edhe 5 dolar tjera. What the fuck man. Thanks shumë Marinos. What the fuck bro. Nuk je normal bro. Ku. What. Qo kjo kështu. Par baksuzi jo. My 40 je bro. Thanks shumë. What the fuck. What the fuck. Hajde për hajer. Edhe 5 dolar tjera, bro, what the fuck, bro. Nuk e di se qa kombon për mi meritu këto, bro. Hiq nuk e di se qa kombon për mi meritu këto. Hajde edhe pak, edhe nize tjera, what the fuck, bro. What the fuck. Ko me kajt pa sharat, ko me kajt. A i gzu ish, qysh mos mo gzu bro, për pak esht të kajt bro. Paj derit, ka qarosa dhe 50 euro tjera. Mr. Bushi edhe 50 euro tjera. What.
I'm a positive, bro. What the fuck? Say I've never mentioned them, bro. Vlog. Marinos. Hadi kids zemna. Hadi patu spam. Veç bak suçurova. Hadi kids spam. Spam chat për Marinos in zemna. O nuk jem të di që shmi valim dëru. What the fuck? Gati 100 euro. 100 euro i ka qu si kur gjo, bro. What the fuck? What the fuck? Shko ma taj kjo. What the fuck? What the fuck? What? Hajde 50 sigore, ka qarë sa dhe një dolar. Hajde bro, what the fuck? Hajde. Për Razer headset Mare, Mr. Bushi ka qaros edhe 20 euro tjera. Bro, nuk je normal, bro. Bro, nuk je normal, what? Qo kjo? Bro, është dy e notës. Zoni fulli muzikës. Veç pak. A e din sa shumë të dua. A e din, a e din. A e din sa shumë të dua. A e din, a e din. O Marinos, Mr. Bushi, direksioni baljani subscribe. Nëse, ma me bene që ka me dole edhe kjo si video, kështu që i qëni të këshu që tonë si video, linki i Mr. Bushit, i Marinosit, i Ledionit është poshtë description, shkoni direkt, bojnë anë i subscribe. Direkt! Ma knaqe shpirtin me këtë kaqarosa dhe 10 euro tjera. What the fuck? What the fuck is this? Jo me kësi, stane to... Lezo mesoshin më përsht. Adha 20 euro tjera. Ata që flasën shumë si shpreja qeni që lek nuk kapshon. Adha 20 tjera, adhe këtë zemra qo, qka me thonë bro? E vetëm pakës. Bëra shakon nuk i ka. Marino si adha pas tjera. Ika, ika, tani ka qarosa dhe 10 euro tjera. What the fuck? Marinos. Bro, nuk përkom më fjall. Adhe 30 tjera. Dë që shumush, what the fuck? Adhe 30 tjera i ka qu. What the fuck? Spo kom më fjallë. Se ti e një angel, bro. Ti e një angel, bro. Të këtheft 100.000 herë ma shumë, bro. Ishola ketë që a dushtë më të ndodhën jetë. Ishola ketë ma të mirat ndodhën. Ama shetë për cëntën për 500 euro. Mere, bro.